Ministri i Punës dhe Mirëqenies Sociale ka kërkuar që të ndalet politika e llafeve për t'i lënë vend asaj të punës. Sipas Veliaj, zyrat e punës të hapura së fundmi kanë punësuar njerëz të cilët kanë lënë skemën ekonomike. Për 60 zonja që kanë lënë ndihmën ekonomike dhe kanë filluar me programin e nxitjes së punësimit, procesi ka qenë pa burokraci, pa bakshish, pa asnjë pengesë nga zyra punës në një situatë jashtëzakonisht transparente. Ndihmojnë këta njerëz që janë njerëz real, njerëz vërtet, njerëz nevojtar, por që bën një punë që është shumë më fisnike se të bërit dërdëllitjen televizor për ditë nga zyra shupit. Dhe unë gjykoj që përgjigja jonë është me punë. Në kuadër të politikave për nxitjen e punësimit, ministri Erjon Veliaj ka inspektuar një biznes fason në qytetin e Beratit, i cili së fundmi ka punësuar rreth 60 gra duke përfituar nga skemat favorizuese të qeverisë.